Ambasadori i Ashëm i Maqedonisë në Gjermani Sasho Markoski nuk deshi të zbarte se si do ta prezantojë situatën tonë politike në Berlin. Markoski vetëm tha se ka marrë instruksionet e duhura nga Ministria e Jashtme për të reflektuar realitetin në vend, siç tha ai. Markoski nuk ju përgjigj as pyetjes se si do të prezantojë funksionimin e gjyqësorit në vend. Megjithatë, ambasadori i ri më shumë u në situatën politike në Gjermani dhe protestat kundër islamizimit të perëndimit të zhvilluara kohë më parë bashkët e procenki dhe reqem e kulsusit. Cilët janë vlerësime tuaja rëdhë sistemi gjytsor, si funksionon në vend. Sigurisht atje do të keni mundësi të flisni për këtë tem, sa i përket situatës aktuale politike në Macedoni. Cilat janë vlerësime tuaja dhe Ministria e jashtme, a ju jepi instruksione ju diplomatve se si t'aparacis një situatën aktuale dhe a do t'jen ato në përputje me raportet që përgadisin ambasadorot e huaj në Macedoni. Në jesme informirani. Ne jemi të informuar dhe në bisedime me kolegët tanë në përpërfacit diplomatike ku jemi të pranishëm. Përpichemi gjithmon të japim pasqyren reale e cila do të reflektoj situatën reale. Nga nga tjetër ishë ministri jashtëm Antonio Miloshoski a faturoi bëhes fajin për institucione jo stabile në vend. Miloshoski tha se nëse bëhea do të kishtë e nisur bisedimet me Macedonin, tani do të kishim standarde më të zhvilluara. Aktualnëta politiqka sostoje vë Republika Makedonia nekoj mozhe dhe opishë. Situatëve në politike aktuale në Macedoni, dikush mund të përshkruaj si kriz, dikush si afer, dikush si incident të qëlimshëm ose të pa qëlimshëm të kriuar nga aktor të brendshëm apo të jashtëm. Por si do që tjetë, edhe kjo situatë politike aktuale duhet të jetë argument shtes tesë për filimin e bisedimeve me bashkimin evropianë. Nëse Macedonia do të filon të bisedimet në vitin 2009, kur mori rekomandimin nga KEA, sot do të kishim standarde më gjvilluara, institucione më stabile e tjerë. Në munges të aktiviteteve për përshpejtimin e antarësimit të Macedonisë në bëhe, Miloshovski tha se procesi i Berlinit që filoj një vit më par e që këtë vit do të vjoj në vjen, do të ndihmoj që në 5 apo 7 vitet e ardhshme ta përgadis Macedonin për antarësim në bashkimin evropian.